Njerëzit në media sociale kanë vënë re dy deklarata kontradiktore të Meriton mjekishit për djalin e tij Loharin. Në rëfimin e tij në Big Brother, Meritoni u shpreh mes të tjerash se hera e parë që e ka takuar djalin ishte kur ai mbushi 2 vjeç. Mirpo në një intervistë dhënë para 4 vitesh në janar të 2020-s tek Rudina në TV Klan, Meritoni shpreh se mundohet të shijojë çdo moment me të birin, aso kohë I porsa lindur. S'kemi bërë asnjëherë martesë me gestën, jemi njohur dhe kemi patur një lidhje të gjatë. Si rjedhe dashuris ton ka ardhur edhe vërtyti jon me I bukur një jetë Loari, ka vazhduar një kohë që kemi qenë bashkë, por kështu tani Loari qëndron me mamin e tij. E gesta jeton me Loari në Austri, ka të drejtën e djalit normal si çdo nën për ta mbajtur, ndërsa unë jetoj në Prishtinë. Ko pas ko e mundohem të udhëtoj dhe t'jem pranë Loarit normal, shpreh ndër të tjera Meritoni në këtë intervistë të dhënë disa vite më parë. Ndërkohë, ne kujtojmë se pas rëfimit që ai bëri në Big Brother e gesta në media sociale la të kuptohet se rëfimi I Meritonit nuk është I vërtet. Ajo ndau një foto të djalit në Instastory duke shkruar mos u brengos e vërteta gjithmonë do fitoj. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.